Hola. Bedri. Mirë se erdhe. Në e djela, Hyn në Ediela Vlen me disponim. Apo doket mirë? Shumë mirë. Mirë se vjen e dashura Enkelida. Gjithmonë mirë se ardhun në çdo emision. Ma mirë se sa direkt në kuzhinë. Por ti paska i këtuj. Këmuna me rajt. Shpërthye në të qeshura këngë e vallëzim. I dhe vallën e lulja ime. Një ka dukur zbukur, një ka dukur kukull, një ka dukur tuti me një herë fëtë më pudh mu. Kër për shumë në që më në shdomës, më s'ku në shastonga me blipa mu. Dhe Parizin me ma fan, me Gjakoven nuk e ndro. I fundit edhe motra dhe vllajti dhe kur u ktheva prej gurbetit. Surprizat e së dielës i lan pa fjalë. Jemi nxit mbieshk edhe na ka zoni ku e kese. Shumë mesin kanon për zënë dorgaj, këtë e kemë dorë, le burrë këtë mos na çon dorë. Çfarë zgjë ka prej kontë kjo? Edhe u pak. Ose pushimet që kemi kaluar së fundi, së bashku. Për kontributin dhe muzikalitetin. Nga një meti kur e ka këndu këtë këngë, e ka pas. Me lumin. Edhe unë jam, o mësë më thuj po thua, ne po, që ashtë është. Ka qenë koncert, dikon ofë 2-300 vetë. No comment. A do që apeta, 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 e aj kukus e aj. Këtë e rëpim nga i, po. Dhe fasim e dhe, wow. Tash po zgjon prej gjuhëve të tij. Çera çera vetën atë. U ken. Si babën me do. Kja shumë emocionuse. Bravo, mami. Lum edhe katë. Genushi, dajushi. Sa të përkëtë që së shtiri me kajtë. Nuk e dija nëse po veproja drejt, por nuk munguan as lotët. Isha fëmiu i vetëm në familje. Kamra. Anisa. Një rëfim fantastik dhe një përkraje maksimale. Në ato momente, dëgjova këngën e Sinan Vllasaliut. A, pas këtë bo njët sot më mështime kajtë. Nacionali, shumë e mështë. A, vlerë, që më këtë bo. Falë teje i dashtun Sinan, shtëpia ime ende i ka themelet e forta, të mbushura me plot kujtime, të bukura, që më japin jetë e lukë. Faleminderit, zhëmë, hello! Mirë, shumë faleminderit për këto qaste të mira që mi ke djep. Fjala kryesore ishte faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ke shumë kënaqësi dhe du me të falendëru për këto intervista. Mas pari faleminderit, Kate. Nuk e kisha prit, shumë keni befasu, s'po dija që ka me thonë, po më vjenë shumë mirë, më gëzut. Bo, faleminderit shumë për befasin tja shumë me dizdeqme. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për këto surprizat, pa preqme më keni bo sot më minë. Efekto, fanderis, po di shka me... Faleminderit shumë, befasit ishin pa prituna. Faleminderit shumë për ftesën, u kënoqa. Dhe më nësëpare për këmë qefë me të falendru ty. Shpat, unë të falendruoj shumë për këtë intervjist, të ka që të doshur që patëm. Vëqim ke bo, më ke fuqizu,
me vazhdu